Kryeministri Haradinaj ju shkruan homologëve nga mbar bota, taksa mbetet në fuqi. Ekipi negociator po takohet në këto momente me përfaqësuesit e Mogherinit në Bruksel. Komisioni për Administratë Publike miratoi amandamentet e projektligjit për paga në sektorin publik. Të nderuar shikues, nisim tani më gjërësisht me lajmet e ditës dhe materialet e përgatitura për magazinën RTKLive. Komisioni për Administratë Publike ka miratuar amendamentet e projektligjit për paga për sektorin publik, ku përfshihet edhe ulja e koeficienteve nga 12 sa ishte në 10. Deputetët kanë votuar veç e veç amendamentet e këtij projektligji, me që rast kanë dërguar në kuvent amendamentimin për RTK-n, ndonse nuk i kishte votat. Me 4 vota për, 4 kundër dhe 2 abstenime, ky ligj u procedua për në seancë. Ndjekim deklaratën antarit të komisionit Milajm Zeka, i cili votoi kundër këtij projektligji. Normal që kam votu kundër, si politikan, ndoshta tendencat kanë qenë me votu për, po duke qenë gazetar të jetën time, dhe duke mbrojt drejtat e punëtorëve të Radio Televizionit Kosovës, normal që është mvarë të nivot që kemi qenë 4-4 edhe vendimi im ka qenë që me votu kundër, për shkak se nuk mundemi me fut transmetuesin publik në kornizat e një agjencioni, për shembull agjencioni antikorrupsion me pos kompetenca më të mëdha se sa transmetuesi publik. Kjo ka qenë ideja që më ka shty me votu kundër dhe ne jemi duke u përpjek me ligjin i cili duhet kaloj në seancat e ardhshme, unë shpresoj nesër, por nuk e besoj, dhe transmetuesi publik me u vetë financu. Në momentin që vetë financuet, pastaj i takon bordit Radio Televizionit Kosovës, menaxhmentit, sindikatave edhe gjithë punëtorëve me i caktu koeficientat e juj brenda për brenda institucionit. Ndërkohë dhe gjatë ditës së sotme kanë vazhduar grevat në disa sektor publik në vend. Kryeministri Haradinaj ka deklaruar sot se për to nuk do të flasë sepse i konsideron debatet të kontaminuara. Ndërkohë greva në arsim ka hyrë në javën e 3 të saj. Kryetari i Zbashkut Rahmani Asharaj ka ripërsëritur se greva do të vazhdojë dhe se ata nuk tërhiqen nga kërkesat e tyre. Mësimdhënësit po kërkojnë rritje të koeficientit për 30%. E gjatë ditës Asharaj së bashku me Këshillin Qendror Grevist do të vizitojnë grevistët në komunën e Ferizajt, bëhet e ditur përmes një komunikate për media. E nga sot të gjitha universitetet publike në Kosovë janë futur në grevë të përgjithshme. Ky vendim u bë publik mbrëm përmes një konferencë të rektorëve. Ata po ashtu kërkojnë shkarkimin e ministrit të arsimit Shoqëri Bytyqi, shkarkimin e Këshillit Shtetëror të Cilësisë dhe shfuqizimin e vendimit për tërheqjen e programeve të akredituara. Grevistët universitar kanë paralajmëruar edhe protesta nëse nuk përmbushen kërkesat e tyre. Shërbyesit civil ndërkohë kanë mbajtur grevë një orëshe përmes së cilës kërkuan rritjen e pagave. Sindikata e Shërbimit Civil të Kosovës u ka bërthirrje institucioneve që të reflektojnë për kërkesat e shërbyesve civil, kurse në rast se nuk ka reflektim institucional, nuk përjashtohet mundësia për grevë të përgjithshme. Pas nënpunësve të komunës së Prishtinës, të cilët dje filluan grevën një orëshe me kërkesë për rritje të pagave, grevës sot janë bashkuar edhe shërbyesit civil, të cilët punojnë në disa nga ministritë vendosura në objektin e ish rilindjes. Këshilli grevist thotë se janë duke kërkuar nivelizim të pagave me sektor të tjerë. Gjithashtu kanë paralajmëruar masa të tjera nëse qeveria nuk reflekton karshi kërkesave të tyre. Duam që shërbyesit civil të trajtohen dinjitetshëm dhe të kemi nivelizim sikur që sektor tjerë. Në draft ligjin që është ka punohet, ne kemi përsynim që të jemi të përfshirë dinjitetshëm, që mos të kemi diskriminim. Këshilli grevist gjatë vizitës që i bëre disa ministrive që ndodhen në mjediset e ish rilindjes, rastësisht u takuan me ministrin e administratës publike Mahir Jakxhillar, ku pati një komunikim me kryetarin e sindikatës së Shërbimit Civil të Kosovës, Mursel Zymberi, i cili kërkoi që qeveria të reagojë sa më parë. Ministri Jakxhillar u shpreh optimist se qeveria do të reflektojë dhe se nuk do të ketë nevojë për përshkallëzim të situatës. Besoj që do të reflektohet, edhe është reflektuar në ligj.
Këshilli Grevis i Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor si dhe ai i Administratës Publike kanë kërkuar që të trajtohen në mënyrë të dinjitetshme dhe të mos diskriminohen. Madje projekt ligjin e pagave kanë konsideruar si ligj i të fortit, prej të cilit kanë përfituar vetëm klasa politike. Kërkojmë që të gjithë më trajtu të barabartë lidhe me ligjin për paga. Është një fatkeqësi e madhe se ky ligj mbi pagat, ky mund quhet edhe ligji i fortit. Pse? Sepse këtu kanë përfituar stafi politik, jo stafi një kategori. Kryesuesi i Këshillit Grevis të Komunës së Prishtinës, Ahmet Gashi, tha se janë duke kërkuar që stafi civil i Prishtinës të dallojë me koeficient nga komunat e tjera, duke thënë se kryeqyteti ka ligj të veçantë për shkak të ndjeshmërisë së punës. Shërbësit civil të Komunës Prishtinës të paguhen të trajtohen më dinjitetshëm se sa shërbësit të tjerë civil, për shkak të volumit të punës, rrezikshmërisë dhe angazhime më të madh që ka. Ligji për pagat më 31 janar është parashikuar të procedohet në seancën plenare për miratim në Kuvendin e Kosovës. E ndërkohë ka hyrë në javën e 6 grekëve e kirurgëve në klinikën e kirurgjisë në QKUK dhe në disa nga spitalet rajonale. Kirurgu Arbër Morina ka thënë për RTK-n se ata nuk e pranojnë koeficientin e ofruar që është 5, por vazhdojnë të kërkojnë rritjen e koeficientit në 8. Sipas tij, greva do të vazhdojë deri në përmbushjen e kërkesave të tyre. Ai ka bërtëditur se sot do të takohen me anëtarët e Komisionit për Shëndetësi, ku do ta diskutojnë edhe një herë rritjen e koeficientit, ndërsa ka shtuar se pavarësisht grevës, pacientët nuk po pësojnë sepse të gjitha rastet janë duke u kryer. Banorët e fshatit Qikatov e vjetër e Drenasit po protestojnë prej ditësh për shkak se firma Nikeli po bën deponimin e materieve të rrezikshme afër shtëpive të tyre. Ata paralajmërojnë se do të bllokojnë rrugën çdo ditë nëse Ministria e Mjedisit dhe Komuna e Drenasit nuk reagon ndaj kërkesave të tyre. Gjithashtu ata si mundësi e shohin edhe shpronësimin e pronave në rast se nuk mund të bëhet ndonjë zgjidhje më e mirë. Ndërkohë Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor në një përgjigje dhënë Radio Televizionit Kosovës ka thënë se ka urdhëruar operatorin të pezulloj përkohësisht dërgimin e mbeturinave në këtë fshat. Taksa do të mbetet në fuqi pavarësisht deklarimeve për heqjen e saj, tha kryeministri Haradinaj pas mbledhjes së qeverisë. Kreu i ekzekutivit shtoi se taksa do të mbetet në fuqi deri në qershor, pa marrë parasysh se do të vazhdoj funksionimi i këtij koalicioni. Taksa ndaj produkteve të Serbisë dhe Bosnjës do të mbetet në fuqi të paktën deri në qershor. Kështu ka deklaruar kryeministri Ramush Haradinaj, i cili ka ripërsëritur qëndrimin se vendosja e kësaj takse është legjitime. Ai ka bërë të ditur se edhe në rast se kjo qeveri do të rrëzohej, taksa mbetet në fuqi. Pse duhet me u kontestu 17 shkurti i 2008-s. Edhe pse po ndodhë, pra nëse po ndodhë ashtu, nuk besoj që jemi aty, ku po thuni ju, po, nuk besoj që Shqipëria ka vëllë me këto kushte, ju sigurej. Po, kushdo që ka, atër dihet në çfarë marrëdhënie jemi. Pra po du me thonë, boj gati se hymë verë me taksë. Pra na ka me në zonë qershore gjithçysh. Për më tepër, Haradinaj ka thënë se dobësimi i pozicionimit të qeverisë në raport me taksën do të sjellë Kosovën para aktit që të jap territor apo të krijojë një model të Republikës Srpska. Nëse e zbehim pozicionin ton politik të taksës, nuk kemi alternativë pas territorit të Republika Srpska me dhënë Serbisë, ju bëj thirrje deputetëve të zgjedhur popullit mos e bëni këtë. Ai kanë shumë gabim nëse do psojnë pozicionin e Kosovës, qeverinë e Kosovës në taksë. Sikur ta forcojshin më shumë e më mirë, jam i sigurt që e përshpejtojnë marrjen e njohjes prej Serbisë, pikërisht me këtë pozicion politik. Është në interesin e tyre. Haradinaj ka folur edhe rreth letrave që u ka dërguar kryeministrave të botës rreth pozicionimit të qeverisë së Kosovës karshi dialogut me Serbinë. Mirë po i pyetur nëse ka marrë mbështetje nga ndonjë vend rreth idesë së tij për një konferencë ndërkombëtare mes Kosovës e Serbisë, ai tha se deri më tash nga askush nuk ka marrë përgjigje. Sidoqoftë, Haradinaj tha se i qëndron prapa kësaj ideje, duke specifikuar se pjesëmarrës të kësaj konference do të duhej të ishin SBA e Bashkimi Evropian, por në asnjë rast Rusia.
Ndërsa gjatë ditës, kryeministri Ramush Haradinaj ju ka dërguar letër të gjithë kryeministrave të botës, me anë të së cilës u ka shpjeguar natyrën e dialogut Kosovë-Serbi. Sipas tij, dialogu Kosovë-Serbi është mes dy shteteve sovrane dhe për subjekt nuk e ka statusin final të Kosovës për normalizimin e raporteve Kosovë-Serbi me njohje reciproke. Haradinaj ka thënë se me anë të këtij sqarimi dhe qëndrimi, synohet i jepet fund propagandës serbe se statusi dhe territori i Kosovës është ende në tavolinë. Kosova e ka përmbyllur shtetësinë e saj më 17 shkurt 2008, ka shkruar kryeministri Haradinaj. Dy bashkëkryesuesit e delegacionit shtetëror për bisedimet me Serbinë, Fatmir Limaj e Shpend Ahmeti, po takohen në këto momente në Bruksel me përfaqësues të zyres së ndërmjetësuesës së dialogut Federica Mogherini. Në këtë takim po diskutohet lidhur me modalitetet e mëtutjeshme të dialogut me Serbinë. Bashkëkryesuesi i këtij ekipi, Fatmir Limaj, ka thënë se në këtë takim nga pala kosovare do të marrin pjesë vetëm ai dhe bashkëkryesuesi Shpend Ahmeti. Takimi pritet të përfundojnë pas pak dhe ne do të lidhemi me korrespondentën tonë atje. Shefi i sa shtuquajturës së zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Marko Đurić, do të qëndrojë sot për vizitë në Kosovë. Vizita e tij bëhet me leje të Ministrisë së Punëve të Jashtme të Kosovës. Për të kënë, zyrtarët e kësaj ministrie kanë konfirmuar se Đurić ka marrë leje për këtë vizitë. Đurić pritet të mbajë një takim në qendrën e studentëve në Mitrovicën e Veriut. Organizata ndërkombëtare Transparency International ka publikuar indeksin e perceptimit të korrupsionit për vitin 2018, ku Kosova radhitet e 93 me 37 pikë, që do të thotë se ka shënuar përkeqësim në luftën kundër korrupsionit krahasuar me vitin paraprak, kur ka qenë në vendin e 85 me 39 pikë. Disa nga sfidat më të mëdha antikorrupsion në Kosovë përfshirë transparencën e pamjaftueshme në institucione, sundim të ligjit të dobët dhe hapësirë të pamjaftueshme për angazhimin e qytetarëve, thuhet në raportin e Transparency International. Ndërsa Shqipëria ka zbritur në pozitën 99 nga 91 sa ka qenë një vit më herët. Kjo mund të ketë ndodhur për shkak të një ngërçi politik që ka bllokuar disa reforma antikorrupsion që të ecin përpara, thuhet në raport.